10 burgjet kontrolluara nga të burgosurit. Bota e burgosjes është një mbretëri e mbushur me rrezik dhe drama. Por çfarë ndodh kur ata që janë destinuar të mbahen të mbyllur marrin frenat e pushtetit? Kjo video tregon 10 burgje famkeqe ku të burgosurit kanë ndryshuar situatën, duke marrë kontrollin e duke drejtuar shfaqjen. 1. Burgu La Mesa, Tijuana, Meksik. Burgu La Mesa në Tijuana, Meksik, mishëron kaosin. I projektuar fillimisht për të streuar 2000 të burgosur, ai u rrit për të akomoduar mbi 8000. Ky mbipopullim krijoi një mjedis ku rojet ishin të pak në numër dhe të mbingarkuar, duke u lejuar të burgosurve të impononin në rendin e tyre. Dhuna dhe korrupsioni mbretëruan, ndërsa bandat gdhendnin territoret dhe vendosnin një hierarki brutale. Rojet, të friksuar dhe të pakrahasueshëm, mbyllnin syt, duke hequr dorë në mënyrë efektive nga kontrolli. Të burgosurit mbanin pushtetin e vërtet, duke drejtuar biznese fitimprurse brenda mureve të burgut, dhe duke kërkuar drejtësi të pamëshirshme sipas kushteve të tyre. 2. Burgu Ciudad Juárez, Meksik. Burgu Ciudad Juárez është një tjetër shembull i sistemit penal të Meksikës që ka shkuar keq. I njohur për dhunën brutale të bandave, burgu u bë një fushë betejë për kartelet rivale. Rojet, shpeshherë bashkëpunëtor ose të friksuar, i lejonin të burgosurit të kontrabandonin armë, drogë dhe madje edhe luks. Të burgosurit ndërtuan shtëpitë improvizuara, ngritën biznese dhe jetonin me një ndjesi lirie. Burgu bën një mikrokozmos i luftrave të karteleve që zhvilloheshin jashtë, me jetën e përditshme të qeverisur nga tekat e udhëheqësve të fuqishëm të bandave. Vija midis të burgosurve dhe atij të lirë u zbe, ndërsa të burgosurit orkestruan krime përtej mureve të burgut, duke shfrytzuar kontrollin e tyre për zgjeruar ndikimin e tyre. 3. Burgu Tacumbu, Asuncion, Paraguay. Burgu Tacumbu, në Asuncion, Paraguay, u bë famkeq për mbipopullimin dhe kushtet qinjerëzore. I projektuar për 1500 vet, ai streonte mbi 3000 të burgosur. Rojet, pak në numër dhe të pajisur dobët, kishin pa kontroll. Të burgosurit morën kontrollin, duke krijuar strukturën e tyre shoqërore me një hierarki të qartë. Ata me para dhe ndikim jetonin në reati relative, ndërsa të varfrit dhe të pafuqishmit të vuanin në mjerim. Në këtë mjedis pa ligj, dhuna ishte e përhapur. Bandat ruanin në rendin përmes frikës, duke kryer rrahje dhe madje vrasje për të zbatuar rregullat e tyre. Rojet, në thelb vetë burgosurit, nuk guxonin të ndrynin. 4. Burgu i Mendozës, Argentinë. Burgu i Mendozës në Argentinë u bë një shembull famkeq të burgosurve që morën kontrollin. Mbipopullim i madh dhe mungesa e burimeve e zhndruan objektin në një makt, me roje të paafta për të menaxhuar popullsinë në rritje. Të burgosurit krijuan qeverisin e tyre. Ata formuan këshilla, ndan qeli dhe madje drejtuan biznese. Ekonomia e burgut lulëzoi nga mallrat e kontrabanduara, nga drogat e elektronika. Luftrat për pushtet shpesh përthyen në përleshje vdekjeprurse, duke bërë Mendozën një nga burgjet më të rrezikshme në botë. Të pak në numër dhe të armatosur, rojet u bën vëzhgues pasiv në këtë botë anarkie. 5. Burgu Arismendi, Isla Margarita, Venezuel. Në Isla Margarita, Venezuel, burgu Arismendi u bë një strehe për anarki. Të burgosurit i tejkalonin në rojet në numër, me një diferencë të madhe, dhe ekuilibri pushtetit ndryshoi shpejt. Të burgosurit formuan banda dhe krijuan territore brenda burgut. Rojet, të pahapur të zbatuar rendin, ju drejtuan negociatave me udhëheqësit e bandave për të ruajtur një pamje paqeje. Kontrabanda ishte e përhapur, e të burgosurit që merrnin gjithçka, nga armët te artikujt luksos. Ekonomia e brendshme e burgut lulëzoi nën kontrollin e të burgosurve. Dhuna ishte një dukuri e përditshme dhe vetëm më të fortët mbijetuan në këtë mjedis brutal. 6. Burgu Tolemaida, Kolumbi. Burgu Tolemaida në Kolumbi ishte një ilustrim i zymt i kontrollit të burgosurve. I vendosur në një vend i njohur për kartelet e tij të fuqishme të drogës, burgu shpejt ra në duart e të burgosurve më të rrezikshëm. Rojet, nga frika për jetën e tyre, i lejuan të burgosurit të drejtonin shfaqjen.
Udhëheqësit e karteleve përdorën burgun si bazë operacionesh, duke vazhduar ndërmarrjet e tyre kriminale pa u ndërshkuar. Të burgosurit jetonin sipas rregullave të tyre, me një hierarki të rreptë të zbatuar përmes dhunës. Burgu bë një fortesë e krimit të organizuar, me roje që shërbenin thjesht si portier të botës së krimit. 7. Burgu dhe ferma penale Davao, Filipine. Në Filipine, burgu dhe ferma penale Davao qëndrojnë si një dëshmi e kontrollit të burgosurve. Ky objekt i gjerë u bë një komuniteti vetëmjaftueshëm në qeverisjen e të burgosurve. Të burgosurit kultivonin të kora, rrisnin bagëti dhe drejtonin biznese. Rojet, shumë të pak të numër, miratuan një qasje mos ndërhyrje, duke u lejuar të burgosurve të menaxhonin punët e tyre. Ndërsa kjo autonomi krijoi një pamje rendi, ajo gjithashtu u lejoi të burgosurve të fuqishëm të shfrytëzonin të doptit. Dhunat e zhvatja ishin të prapura, me rojet që mbyllnin syt për të ruajtur paqen. Vetëmjaftueshmëria e burgut të maskonte brutalitetin themelor të shoqërisë së saj, të drejtuar nga të burgosurit. 8. Burgjet e vendeve të Azipaqësorit, Brazil. Burgjet e vendeve të Azipaqësorit në Brazil paraqesin një rast unik të kontrollit të burgosurve. Të operuara sipas një filozofie të dallueshme rehabilitimi, këto burgje drejtohen nga vetë të burgosurit me pranim minimale të rojeve. Fokusi ishte rehabilitimi. Të burgosurve i jepet përgjegjësia për të menaxhuar jetën e tyre të përditshme, për zbatuar rregullat dhe për të ruajtur rendin përmes llogaridhënies së ndërsjellë. Megjithatë, kjo autonomi ndonjëherë mund të çojë në çekulibra pushteti dhe konflikte, duke zbuluar natyrën e brishtë të qeverisjes së të burgosurve. 9. Burgu San Pedro, Las Paz, Bolivi. Burgu San Pedro në Las Paz, Bolivi, është ndoshta shembulli më famkeq i kontrollit të burgosurve. Ky objekt funksionon si një qytet i vogël. Të burgosurit të blejnë ose marrin me qera qelit e tyre, drejtojnë biznese dhe madje jetojnë me familjet e tyre brenda mureve të burgut. Rojet patrullojnë vetëm perimetrin, brenda të burgosurit lihen të qetë. Ky sistem unik krijon një përzierje të çuditshme lirie dhe izolimi. Ndërsa disa të burgosur lulëzojnë, të tjerë bien pre luftrave të dhunshme për pushtet, që shpërthejnë periodikisht. Ekonomia e burgut, e bazuar në kontrabandë dhe korrupsion, nënvizon kontrollin e përhapur që të burgosurit kanë mbi mjedisin e tyre. 10. Burgu Pavon, Guatemala. Në krye të listës son është burgu Pavon në Guatemala. Ky objekt u bë një shembull famkeq i kontrollit të burgosurve, pas një trazirje vdekjeprurse në vitin 1996. Pas kryengritjes, të burgosurit morën kontrollin, duke zhndruar Pavon në bazën e tyre. Të burgosurit drejtonin biznese, kryenin aktivitete të palishme dhe madje mbanin seancat e tyre gjyqësore. Burgu ishte i ndarë në territoret kontrolluara nga bandat e fuqishme. Rojet, të paavë për të rivendosur kontrollin, shikonin të pafuqishëm ndërsa lulëzonte dhuna dhe korrupsioni. Pavon u bë një simbol i paftësisë së shtetit për të ruajtur rendin e të burgosurit që ushtronin pushtet absolut brenda mureve të tij. Përfundim. Këto 10 burgje tregojnë se sa lehtë mund të rrëshqas kontrollin e kaos. Kur të burgosurit marrin kontrollin, burgjet transformohen në shoqëri miniatur anarkie, duke zbuluar anët më të errta të sjelljes njerëzore, pushtetin, lakmin dhe mbijetesën.